kur për mushit asgjë në zhvendje atje. Nëse jemi rrugë të Zotit, për Zotin, jemi bindën që nuk do të ketë kështu gjona që po na trishtojnë, po na thmerrojnë gjithë. Veç inshallah Allah i nallëzon si popull edhe na shton dashurinë. Ta them realitetin. Krejt ata të cilët mendojnë se janë dikushi pa bagazh, pa ngarkesa, as ato kombëtare, as fetare, e ata s'kanë qare pa hinë këto rrugë. Nuk e di ka jemi të shku kështu, në vend që mërnu që shduhet, ta shekemi edhe lirin që që zotit, në vend që me kondë bashku me mërnu që shduhet, me dalë më vra me zveti, në ashti pa kur që heq, për kur që heq ishti... Me motive tolta? Për motive tolta, me siguri, po prap nuk bom me orë deri aty punë, se shqyër për zotit lirin e kemi edhe duhet për me morë mosa pak ma shumë, për arëmbojtje pa leje, për shambull, shteti me morë, mosa ma shumë edhe me... Mi kontrolu këtu sene, e jo milion në dorë të atyune që si të qohën me mëngjes, këshyrin me kanë me bo probleme. Kur në mjushit asgen? Kur për mjushit asgen është veni atje, mështi përmeni me jamën, po në veri janë i nga me shku edhe ju dolën prit atyune jaronove që po këshyrin me nga prishra atina, po ishalla dhe zote bohë të mirë, i mledhëm me nga shqiptarët se me të vërtet është e tepërt. Kanë të mendojnë që ka shumë orën pa leje, ka shumë, jo shumë, po për shtepi ka shumë. Se sa shirin, sa folet, kjo është, në s'ke më nevojnë pra. Në pravim ka nevojnë policia, ushtria, njerës të thjesht, njerës që s'kanë lidhje me to, i keqë përdorin, edhe të në qasë të ndodhin në rastet. Në thurisht e kërë njerë, kërë ta keni armë, e një njerët e pak për ndrysh. Kur s'ka armë, është pak për ndrysh. Më armë duhet shteti mi hek, tash s'kem nime për armë. Kur kanë kuha për armë, thonin... Sero duhet mi kapë tonë, da? Këtë është mi kanë hape, jo tash ti, kjo është shumë pali dhe primitive, se nash s'kem nevojme. Vedesimi duhet tjetë në nivelin maksimal, por mu eliminu këto gjona që për nashqetsojnë, vedizimi poptit duhet me kohen në atë nivel që gjithë duhet jemi në rrugën e Zotit. As njoni pas kujtë mësë ja dojmë të keqen, por t'ja dëshërojmë vetëm të mirën. Nëse ke mundësi njërë tjetën, ta ndihmojmë shumë, por nëse jo, pëgjë mësë t'i bojmë mësë dëmëtojmë. Ajo është, nëse jemi në rrugë të Zotit, e për Zotin, jemi bindin që nuk do t'ketë kësho gjona që për në trishtojnë, për në të merojnë gjithë. Bazë këtyne gjona që po ndodhin, sigurisht po s'u kam dhënë statistik, po edhe mjetet e informimit po thonë se po ka. Nuk do duhej. Nuk do duhej të ishin dorë në duart e njerëzve shtetësorë që kam ndodhur. Armë dihen për të mbrojtur vendin, sovranitetin. Jo për ta luftuar njëri tjetrin. Jo, absolutisht. Njëri tjetri duhet t'i ofrohet mirësi, mirëkuptim, me një të Zotin që të ketë suksese në gjitha aspekt, onët, dhjet, që e ku kemë sërbinë, pa dërë më rukëthi prapë në vendin e krimit, që ka po gjenosit, atëherë na do të fokusohemi. Nëse Sërbia prapë të në të në mukëthi, që atë du të më përshëndru. Jo njëni me tjetërin. Për Zotin, këto janë shqetsime, tjepër, kështu më shqetsu njërë, si të mos na, grubeqarë, kur pinim këto sene, jam tjepër shqetsusi. Do të me pas kontrolë shumë matë mollë, shumë korrekte, shumë seriose më konë. Më vra gruja pa faj, ku ka ma të merë, po këto do të policia do të me pas kontrolë shumë të mollë. E të mershme me pas kontrolë seriose. Mos me shu pena në asni pik hiq. Së të lerohen, këto jenë pa të lerushme. Po të merë është kja, për shëshrinë tonë që ne jetëm Kosovë këtu edhe që jemi si popullë shumicë ma shumë musliman që jemojmë vetin edhe duhemi mi përmirësu mas pari sjellje tona, duhet me pasë durim që duhet me sakrifiku, me respektu, me deshtë, mu afru, si shëshri duhemi mu përmirësu shumë kemi nevoj, jemi në liri shëshirë për këzojmë. Do me më deshtë, më mësu më deshtë edhe me respektu njënën tjetërin, me afru njënën tjetërin, përmërësisht ratëse në gjyre, kombi, kush është njëri, insan jemi, të gjithë jemi, një kom, një zemën, një shpirt, një gjakë kemi, që me thonë tjetër, veç ishalla Allah i nalëzën si popull, edhe në ashton dashurin njënën me tjetërin me pas respekt, që ke në mëngon shumë në Kosovë. Përfundimisht, definitivisht, të thëmë realitetin,
krejt ata të cilët mendojnë se janë dikushi pa bagazh, pa ngarkesa, as ato kombëtare, as fetare, e ata s'kanë çare pa hinë këto rrugë, të cilat veç fatkeqësisht po përfundojnë tragjikisht. E ato rrugë janë rinia e pakujdesur nga prindët, e pakujdesur nga institucionet përkatëse, e pakujdesur nga organet ose të thëmë të bashkësit fetare, dhe të është ajo edhe, dhe të është edhe aty në të kundërta me islamin, mirë po dhe të janë edukatë. Por për kundrazi, ata janë të shku në gjendjen e status quo-s ose të pakontrolluar prej asë një lëj pushteti, e ato i kanë këtë rast. Tanë jetën mundohemi të i të zbatojmë ligjet mas pari ato shpirtërore, ato shpirtërore nuk janë këmtare, na mujna me rajtë, ato janë shpirtërore, janë fetare, që Zoti veç dirigjon me shpirtin edhe në shqisat tona, me riskun, me kaderin, po nikosisht edhe me taksiratin, ose me vdekjen.